Presidenti Trump tha sot se nuk I ka kërkuar kur ish avokatit të tij Michael Cohen të shkelë ligjin duke mohuar çdo lidhje me krimet për të cilat u dënua zoti Cohen. Kryeministri britanike May njoftoi sot se do të dorëhiqet përpara zgjedhjeve të ardhshme të vitit 2022. Një aksident hekurudhor në Ankara shkakton disa të vrarë dhe dhjetrat plagosur. Arrestohen 3 punonjës të hekurudhës në ndyshimet për neglizhencë. Mirëmbrëma, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Do të flasim me njëherë pas pak rreth protestës së studentëve në Shqipëri, sot të shënuar dita e 9 e saj, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga Tirana, po në Shqipëri autoriteti rrugor njoftoi hapjen e një gare të re për realizimin e punimeve të një pjesë të unazës rreth kryeqytetit pas anulimit kontratës me kompaninë BIBA-X dhe DH Albania. Nga informacionet nga Kosova do të flasim rreth votimit pritshëm nesër në Parlamentin e Kosovës, I cili pritet I hap rrugë zgjerimit përgjegjësive të forcës së sigurisë që do të shërbejë ushtria e vendit. Na ndiqni. Në Tiranë, studentët e universiteteve publike po protestojnë për të 9 ditë, duke kërkuar uljen e pagesave si dhe kushte më të mira shkollimi. Studentët kanë dorëzuar një listë me 8 kërkesa pranë qeverisë. Kryeministri Edi Rama ka thënë se kërkesat e tyre janë të arsyeshme dhe u ka bërë thirrje për dialog, një thirrje të cilën studentët e kanë refuzuar. Për të njohur me zhvillimet më të fundit rreth kësaj çështje, po lidhemi drejt për drejt me korrespondentin tonë në Tiranë, Iliriana Golli, I cili ndodhet përpara ndërtesës së kryeministrisë. Ilirian, linja për ty. Po Menada, jemi drejt për drejt nga shënditoria dëshmorët e kombit pranë kryeministrisë. Disa qindra studentë të universiteteve publike të Tiranës po e vazhdojnë protestën për të 9 ditë, tashmë poshtë dritareve të kryeministrit Edi Rama. 7 ditë rresht ata protestuante Ministria e Arsimit, pastaj u ndanë në 2 grupe, një pjesë tjetër po protestonte kryeministria, ndërsa sot pak më herët u zhvillua një protest përpara parlamentit. Protesta e studentëve u bë sot temë diskutimi në seancën e parlamentit ku Partia Demokratike e Opozitës nuk merr pjesë prej disa muajsh. Deputetët e LSI-s të kthyer pas një mungese të gjatë në seancë dorëzuan disa amendamente ligjore që sipas tyre plotësonin kërkesat e studentëve, por shumica socialiste I hodhi poshtë ato me shumicën e votave të veta, ndërsa kryeministri Rama tha se ato ishin të tilla që të mos realizoheshin kurrë. Në sheshin para parlamentit u mblodhen sot mijëra studentë që protestuan duke mbajtur në duar fletë të bardha. Pranë tyre ishin edhe shumë prindër dhe banorë të kryeqytetit që I mbështesnin ata. Studentët kërkojnë përgjysmim të tarifave universitare, të drejtat dhe lehtësirat e kartës së studentit, përmirësimin e kushteve të jetesës në konvikte, rritjen e buxhetit të shtetit për arsimin deri në 5% dhe rishikim të profesionalizmit të pedagogëve të tyre. Presidenti I Republikës Ilir Meta ktheu pas për rishqyrtim ligjin e sapo miratuar të buxhetit shtetit si një mundësi për të plotësuar kërkesat e studentëve që lidhen me buxhetin. Ndërsa zoti Rama reagoi me habi në rrjetet sociale se si ky veprim duke I koordinuar me hapat që po hidhte LSI-a. Ndërsa protesta vazhdonte jashtë parlamentit, brenda sallës kryeministri Rama vazhdonte fjalimin e tij me dyshimet se studentët në këtë protest po I nxitin partitë e opozitës. Kryeministri Rama tha gjatë fjalimit në parlament se protesta I dha një shuplak qeverisë, I dha një grusht opozitës dhe një shpresë shoqërisë, por dialogu sipas tij është I domosdoshëm. Zgjidhja vjen me dialog. Opozita kërkon vetëm bllokim të zgjidhjes, sepse kërkon që të nxjerrë gështenjat nga zjarri duke futur studentët në qosokak. Qeveria zgjidhjen e ka dhe do ta jap me dialog. Me dialog. Për të diskutuar më tej lidhur me zhvillimet në Tiranë, protestat shumë ditore të studentëve, kemi ftuar një doktorant të Universitetit të Oxfordit dhe veprimtar I organizatës qytetare Thurje, Endrit Shabani. Zoti Shabani, cili është komenti juaj I parë, perceptimi juaj I parë lidhur me këto protesta? Është shumë interesante sepse Edi Rama që 20 vite më parë ishte një politikan I ri, atypiku, sot është një politikan demokrat, që nuk arrin të kuptojë,
çfarë po ndodh studentët dhe i fton vazhdimisht në dialog, që në farë mënyrë është i ftosh këtë pazar, ndërkohë që ata i kanë bërë absolutisht të qartë për kërkesat e tyre, është shumë e qartë që këtu kemi një asimetri në pushtetit, që studentët e ndihen brenda universitetit, po e ndihen dhe jashtë universitetit. Dhe pavarësisht kësaj, në vend që ta adresoj kërkesat e studentëve, si një politikan që ka qenë gjithmonë avantgard, politikan i ri, politikan i cili kupton se çfarë do të ndodhë, sa 20 vite në pushtet e ka bërë që të përmundas lidhjes me realitetin dhe ta lënë mbrapa të rinj. Pra një farë mënyrë ai ishte e ardhmja një herë një kohë, po tani koha ka ardhur së këndë. Dhe Gjabani, si e komenton faktin që gjithë televizje marrë studentore mbi 10.000 persona, 20.000 persona që kanë marrë pjesë në këto protesta, plus edhe shumë studentë të tjerë, nuk kanë kryesi, nuk kanë përfaqësi dhe thonë nuk kanë negociat. Është fenomen historik. Pra, mas në 10-ës, ne menduam që duke zgjidhur disa protestues, ata do shkonin në parlament, do flisin emrin tonë. Me sa duket kemi një problem me lidhjen tonë të drejt për drejt nga Tirana, pra si shtam, ishim me korrespondentin ton Iliriana Golli nga Tirana, ai ndodhet përpara godinës së kryeministrisë ku vazhdon protesta e studentëve që sot ka shënuar ditën e 9 të saj. Do të ecim me të tjera zhvillime, po nga Shqipëria, autoriteti rrugor njoftoi sot hapjen e një gare të re për realizimin e punimeve të një pjese të unazës së re të kryeqytetit pas anulimit kontratës firmosur më parë me kompaninë BIBAX dhe DH Albania për shkak të falsifikimit të dokumentave nga ana e kësaj të fundit. Anulimi i kontratës u bë pasi autoritetet amerikane konfirmuan se kompania Danwell Haberman, e cila fitoi garën prej 18 milion eurosh përmes degës së saj në Shqipëri, DH Albania, kishte falsifikuar dokumentacionin e lëshuar nga shteti i Delaware. Një tjetër kontratë me vlerë afro 12 milion euro e nënshkruar me operatorin e sistemit të transmetimit të energjisë elektrike u anulua për të njëjtën arsye. Mashtrimi u zbulua fillimisht nga emisioni të paekspozuarit në televizionin News 24. Autoritetet shqiptare u shprehen se formalisht kompania kishte respektuar të gjitha procedurat ligjore, të cilat nuk parashikojnë që të bëhen verifikime paraprake. Pas kompanisë DH Albania, e cila kishte si përfaqësues një 26 vjeçar, Avdiol Dobin, ka dyshime të forta se qëndron biznesmeni i njohur shqiptar Bashkim Ulaj. Zëri i Amerikës ka mësuar se 26 vjeçari Avdiol Dobi ka lidhje familjare me zotin Ulaj. Edhe zyrat e kompanisë DH Albania u transferuan pak javë më parë pranë Abbas Center në pronësitë e zotit Ulaj dhe ku janë zyrat qendrore të kompanisë së tij. Po ashtu, bilanci i kompanisë Danwell Haberman i dorëzuar në qendrën e regjistrimit të bizneseve rezulton të jetë përkthyer nga zonja Shenda Kruja. Kjo e fundit nuk figuron në listën e përkthyeseve zyrtare të miratuar nga Ministria e Drejtësisë, por i njëjti emër rezulton në rrjetet sociale si specialist pranë kompanisë Gener 2 të zotit Ulaj. Zëri i Amerikës ju drejtua me një kërkesë zotit Ulaj për informacion rreth këtyre fakteve, por nuk mori asnjë përgjigje. Të premten në Kosovë parlamenti pritet që të votojë projekt ligjin që i hap rrugë zgjerimit të përgjegjësive të forcës së sigurisë, por në këto momente, siç më njofton regjia, do të lidhemi sërish me Tiranën, me korrespondentin ton Ilirian Agolli, siç thash, ai ndodhet përpara selisë qendrore të Këshillit të Ministrave dhe ka për krahti Endrit Shabani, një aktivist nga Shqipëria. Menada, po vazhdojmë bisedën me zotin Shabani. Zoti Shabani, zoti Rama, kryeministri, gjatë gjithë ditëve protestave studentore, ka insistuar që në këtë protest kanë dorë partitë e opozitës. Ndoshta ai ka të drejtë edhe shqetësohet për këtë gjë. Që kërkon vazhdimisht dialog. Kam dëgjuar, nëse opozita pasa kaq shumë forcë, që marri kaq shumë njerëz, që ngrenë protestë, thotë që opozita pas ka më shumë besimin e Tiranës se ka realisht besimin e popullit. Por në lidhje me pjesën e dialogut që Tirana pritet të bëjë, ajo është interesante se është një fenomen politik. Pra shikojmë se si një politikan që ka 20 vite në pushtet nuk kupton që realisht koha ka ndryshuar. Pra ai është mësuar ka 20 vite që bën pazar. Pra zgjidhjen e problemeve e shikon si bërje pazar. Dhe dialogu këtu është pazar. Pra nasit e 4-5 vet, ti bëjmë pazar me ata dhe pastaj ata ti janë mbushin në Studentët i kanë bërë qartë. Ka 8 kërkesa, po janë 4 themela, që është
barazia në atmosferën e universitetit, kushte më të mira në shkollë dhe në publik, ulja e tarifës, pra rritja e buxhetit parasitet, janë qarta, çka ka për negociuar, çka ka për dialoguar. Por kemi bënë një politikan që është demokrat, që i ka ikur ishte që nuk ka rënë pa kuptuar, që realisht ka ardhur një moment ku këta tre janë kundër establishmentit, pra janë kundër edhe opozitës, janë kundër edhe organizatat, janë kundër të gjitha atyre që flasin emër tyre dhe pastaj i fusin paratë në xhep të tyre në kurriz të studentëve dhe i kanë sjellë ku nuk kanë sjellë. Pra studenti është në periferi, ka një asimetri pushteti, edhe në brenda universitetit, edhe jashtë universitetit. Kur studenti mbaron shkollën dhe shkon të konsultohet apo do të marrë një shtëpi apo të bëjë një jetë, sepse kjo asimetri pushteti që ka pushtetin në pasardhë, sjell dhe asimetri ekonomike. Pra 5-6 vete janë po pasuron, por gjithë pjesa tjetër torturohet dhe e shikon vetëm një alternativë që jemi është që të hiqi më rrugën. Zoti Shabani, ju njihni mirë kushtet ekonomike dhe akademike të studentëve të universiteteve shqiptare. A janë të drejta kërkesat e tyre akademike që duan të futen në forumet menaxheriale të universiteteve shqiptare dhe të kërkojnë rritjen e profesionalizmit pedagogik? Tani, ju duket ju kemi një rast që ka dalë në media, ka dhe vendim gjykate ku një kriminal se kërcënon rektorin e universitetit. Pra, gjatë kohës që bëhesh një zgjedhje. Ai duket normale që një kriminal ketë më shumë pushtet sigurisë te rektori i universitetit se sa studentët. Pra jemi në një situatë ku studentët nuk kanë, pra merren vendime në emër të studentëve, merren vendime për studentët pa i pyetur studentët. Pra, universiteti pa student nuk ekziston. Si e shikoni të ardhmen e kësaj ngjarje që kriteri parë? Shiko, ajo që ka ndodhur këtu është një moment historik, megjithëse që studentët për herë të parë në histori të refuzojnë të ketë profesor dhe duhet që të zgjidhin gjërat një herë mirë me themel. Çdo që ndodh, nuk e parashikojmë, por çdo që ndodh, ata e para kanë prioritet, për cilën autokratët përgjithësi i duhet që të mbështesin. E dyta kanë krijuar një element shpresë. Unë mendoj që zgjidhja e kësaj është zgjidhje e cila synon barazimin dhe rishpërndarjen edhe të pushtetit, edhe të ekonomisë së bashku. Zoti Shabani, ju faleminderit. Menada, këto ishin të rejat e fundit drejt për drejt nga shëtitoria dëshmorët e kombit. Jemi fare pranë mjediseve të kryeministrisë, ftesat për dialog por përsëriten, grilat janë të gjitha të mbyllura, studentët vazhdojnë të protestojnë. Po Menada. Faleminderit Ilirian për këtë raportim nga Tirana. Do të vazhdojmë me të tjera zhvillime të nderuar teleshikues. Të premten Parlamenti i Kosovës pritet votojë projekt ligjet që i hapin rrugë zgjerimit të përgjegjësive të forcës së sigurisë që do të shërbejë si ushtri e vendit. Autoritetet thonë se kjo forcë do të shërbejë në të mirë të paqes në rajon dhe nuk do të jetë kundër komuniteteve që jetojnë në Kosovë. Transformimi i forcës së sigurisë po mbështetet nga Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe. Ndërsa kundërshtohet ashpër nga Beogradi, i cili pohon se ngritja e ushtrisë Kosovës mund të dëmtojë qëndrueshmërinë në rajon. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë, Leonat Sheu. Njësitë e forcës së sigurisë së Kosovës u rreshtuan të enjtëm për një vizitë të presidentit Hashim Thaçi, një ditë para se Parlamenti i Kosovës të votojë në lexim të dytë projekt ligje që i hapin rrugë zgjerimit të përgjegjësive të kësaj force. Votimi i projekt ligjeve ka ngjallur reagime të shumta ditëve të fundit pas kundërshtimeve të Serbisë dhe sekretarit të NATO-s për efektet e ndryshimeve që e bëjnë forcën e sigurisë me përgjegjësi të ushtrisë së Kosovës. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se ushtria do të jetë e gatshme për të shërbyer kultivimit dhe forcimit të paqes në vend dhe në rajon. Ai siguroi pjesëtarët e komunitetit serb se kjo forcë do të vazhdojë të shërbejë të gjithë qytetarëve pa dallime etnike. Ne i sigurojmë gjithë partnerët tanë strategjik, NATO dhe gjitha shtetet që dëshirojnë paqe të qëndrueshme në këtë pjesë të botës. Gjithashtu, falenderojmë gjithë partnerët dhe aleatët tanë për mirëkuptimin dhe mbështetjen. Forca e Sigurisë së Kosovës do të jetë gjithmonë në shërbim dhe në mbrojtje të gjithë qytetarëve dhe pronës së tyre pa asnjë dallim. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Philip Kosnet, tha se votimi i nesërm është historik për Kosovën. Nëpërmjet një postimi në rrjetin Twitter, ambasadori Kosnet tha se Shtetet e Bashkuara do të mbështesin zhvillimin profesional dhe rritjen organizative të forcës së sigurisë, i cili duhet të luajë një rol pozitiv për Kosovën dhe rajonin, duke pasqyruar si karakter shumë etnik të vendit, po ashtu edhe për kushtimin e popullit të Kosovës për paqen.
Javën e kaluar, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, tha se Kosova do të përballet me pasoja serioze nëse vazhdon me transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri të saj, ndërsa theksoi se ky proces po ndodh në një periudhë të papërshtatshme. Paralajmërimi i votimit të premten ka nxitur reagimin e zemëruar të Beogradit, i cili shfaq frikën se qëllimi kryesor i ushtrisë së Kosovës është që, siç thuhet, të marrë verën e Kosovës me shumicë serbe dhe të dëbojë serbët prej andej. Të njëjtën, presidenti serb Aleksandar Vučić tha se Kosova është vuajtja e madhe e serbe dhe se themelimi i ushtrisë së saj nuk është në përputhje as me të drejtën dhe as me rezolutën 1244. Është detyrë e KFOR-it që ta shpërbëjë atë ushtri, por ai nuk do ta bëj këtë, ai do të thotë se ka ndryshuar çdo gjë që kur është shpallur pavarësia, tha presidenti serb. Gjatë ditës, përfaqësues të serbëve u ankuan se forcat e KFOR-it kanë dërguar një si shtesë në verën e Kosovës, duke ngritur shqetësimin për situatën pas votimit të projektligjeve për ushtrinë. Zëdhënësi i KFOR-it Vincenzo Grasso tha se trupat janë në stërvitje për të mbajtur gatishmërinë për të vendosur shpejt në të gjithë Kosovën. We did this kind of exercise also yesterday. There was a convoy moving from Ferizaj to Prizren. Nobody noticed it. Ne e bëm edhe dje këtë lloj stërvitje. Kanë lëvizur autokolonat nga Ferizaj në Prizren. Duket se askush nuk e ka vënë re, por sot autokolonat po lëvizin në veri dhe gjithashtu në pjesën perëndimore të Kosovës, por asgjë alarmante, pa shqetësim, nuk ka kërcënim. Situata është ende në kontroll, asgjë nuk po ndodh. Forca e sigurisë së Kosovës, e cila do të vazhdojë me emrin e njëjtë, pritet të ketë 5.000 trupa aktiv dhe 3.000 rezervë të armatusur lehtë. Autoritetet në Kosovë pohojnë se krijimi i ushtrisë do të jetë një proces që do të zgjasë 10 vjet dhe nuk do të zëvendësojë forcat e NATO-s që vazhdojnë të kenë rreth 5.000 trupa, disa qindra prej të cilëve janë amerikan. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë. Një shtetase ruse akuzuar se ka punuar si agjente për Kremlinin me qëllimin për të krijuar lidhje me grupimin e fuqishëm të lobimit shoqatën kombëtare të armëve në Shtetet e Bashkuara, si dhe për të deportuar në qasjet e Partisë Republikane, pranoi fajsin sot përpara një gjykate federale. Maria Butina u akuzua në muajin korrik se ka vepruar në mënyrë të palishme si një agjente ruse, e paregjistruar si dhe për konspiracion. Fillimisht, ajo nuk i pranoi akuzat. Si pjesë e një marrëveshje me prokurorët, 30 vjeçaria pranoi fajsin, si dhe pranoi të bashkëpunojë me ta. Dyshohet se Maria Butina kishte një marrëdhënie personale dhe jetonte me aktivistin republikan Paul Erickson, të lidhur me shoqatën kombëtare të armëve. Sipas Departamentit Amerikan të Drejtësisë, Maria Butina ishte një agjente fshetë ruse, e cila mbante lidhje me spiun rus në një mision që synonte deportimin në aparatin vendimarrës kombëtar të Shteteve të Bashkuara me qëllimin për të çuar përpara agjentën e Federatës Ruse, por sipas autoriteteve amerikane, veprimtaria e saj në Shtetet e Bashkuara drejtohej nga një ish ligjvënës rus, ndaj të cilit Departamenti Amerikan i Thesarit ka vendosur sanksione për lidhjen e tij të dyshuara me presidentin rus Vladimir Putin. Ndërkohë, presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump tha sot se ai kurrë nuk e ka kërkuar ish avokatit të tij Michael Cohen të shkel ligjin. Në një seri postimesh në Twitter sot herët në mëngjes, zoti Trump tha se zoti Cohen u deklarua fajtor vetëm për të turpëruar presidentin dhe që të siguroj një dënim shumë më të ulët me burg. Ish avokati personali i presidentit Donald Trump, Michael Cohen, u dënua të mërkurën me 3 vjet burg në lidhje me shkelje në financimin e fushatës dhe për gënjeshtra ndaj Kongresit. Zoti Cohen është një dëshmitar kyç në hetimet për Rusinë, të drejtuar nga prokurori i posaçëm Robert Mueller, që do të përcaktojë nëse kishte bashkëpunim të qëllimt mes zyrtarëve të fushatës presidentit Trump me Rusinë në vitin 2016. Ish avokati i zotit Trump, Michael Cohen, kaloi me shpejtësi para gazetarëve jashtë gjykatës federale në New York, pasi mori dënimin me 3 vjet burg. Brenda gjykatës, zoti Cohen i tha një gjykatësi federal se ishte besnikëria e verbër ndaj Donald Trumpit që e bëri të mbulonte ato që ai quajti pazare të pista të presidentit. Zoti Cohen kishte pranuar fajsim për shkeljen e ligjeve të financimit të fushatave, duke bërë pagesa para zgjedhjeve të vitit 2016 për të siguruar heshtjen e 2 grave që thonë se kanë pasur marrëdhënie me Donald Trumpin para disa viteve. Në dokumentet e mëparshme, prokurorët thanë se zoti Cohen u kishte thënë se zoti Trump i kishte kërkuar të bënte pagesat, një pohim i rëndësishëm, thot gazetari çështjeve ligjore Chad Day. Now Trump has denied those affairs. Zoti Trump i ka mohuar marrëdhëniet, por këto dokumentet e gjykatës tregojnë se zoti Cohen u ka treguar prokurorëve për veprimet kriminale të tij në udhëzimin e presidentit. Zoti Cohen u dënua gjithashtu në lidhje me gënjeshtrat ndaj Kongresit lidhur me interesimin e zotit Trump për një projekt ndërtimi në Rusi ndërsa ishte kandidat presidencial.
Presidenti Trump ka mohuar çdo bashkëpunim të qëllimshëm me zyrtarëve të fushatës së tij dhe Rusisë dhe ka kritikuar hetimin e drejtuar nga prokurori i posaçëm Mueller, duke i quajtur një gjueti shtrigash. Muajin e kaluar ai sulmoi zotin Cohen për bashkëpunim me prokurorët. Michael Cohen po gënjen dhe po përpiqet të ulë dënimin e tij për gjëra që s'kan të bëjnë fare me mua. Përveç zotit Cohen, ish këshilltari i sigurisë kombëtare Michael Flynn do dënohet javën e ardhshme në lidhje me hetimin për Rusinë. Zoti Flynn e ka pranuar se ka gënjur hetuesit lidhur me kontaktet e tij me ambasadorin rus para inaugurimit të presidentit Trump. Hetimi i zotit Mueller po intensifikohet dhe mund të arrijë pikën kulmore në fillim të vitit të ardhshëm, thot analisti Rick Simmons. Ne po prisnim që zoti Cohen të jepte informacion, gjë që është e qartë që ai ia dha zotit Mueller dhe ka bërë shumë punë me dëshmitar të tjerë që kanë bashkëpunuar, kështu që unë parashikoj që do të shohim një përfundim në muajt e ardhshëm. Zoti Cohen, që dikur ishte shprehur se do të jepte edhe jetën për zotin Trump, do të fillojë të vuajë dënimin më 6 mars. Kina ka konfirmuar se ka ndaluar një tjetër shtetas kanadez pas arrestimit në fillim të muajit të një drejtuese të lartë të një kompanie kineze që u ndalua në Vancouver, bazuar në një flet arresti amerikan. Një zëdhënës i Ministrisë së Jashtme tha sot në Pekin se konsulenti Michael Spavor dhe ish diplomati Michael Kovrig u ndaluan të hënën në ndyshimet për përfshirje në aktivitete që vënë në rrezik sigurinë kombëtare të Kinës. Ministrja e Jashtme kanadeze Chrystia Freeland thot se zoti Spavor kishte kontaktuar zyrtarët kanadez pasi ishte marrë në pyetje nga autoritetet kineze. Nuk kemi arritur ta kontaktojmë që nga momenti që na kanë njoftuar për këto zhvillime, po punojmë fort për konfirmuar ku ndodhet dhe kemi ngritur këtë çështje pranë autoriteteve kineze, po ashtu jemi në kontakt me familjen e tij. Nuk ka pasur informacione të tjera mbi vendodhjen e zotit Spavor apo arsyet pse është ndaluar. Kina tha dje se ish diplomati kanadez Michael Kovrig u arrestua në Pekin në akuzat se kishte vënë në rrezik sigurinë kombëtare të Kinës. Zoti Kovrig u ndalua të hënën disa ditë pasi policia kanadeze arrestoi në aeroportin e Vancouverit, bazuar në një fletarrest amerikan, shtetasen kineze Meng Wanzhou, drejtuese e një kompanie kineze të telekomunikacionit. Zonja Meng akuzohet se ka shkelur sanksionet amerikane me Iranin. Një gjykatës kanadez i dha lirim me kusht shtetases kineze të martën, ndërkohë që ajo pret të dalë në gjyq lidhur me kërkesën e Shteteve të Bashkuara për ekstradimin e saj. Nëse shpallet fajtore në Shtetet e Bashkuara, zonja Meng mund të dënohet deri me 30 vjet burgim. Kryeministrja britanike Theresa May bëri të ditur se do të dorëhiqet përpara zgjedhjeve të ardhshme, planifikuara të mbahen në vitin 2022. Komentet e saj u bën përpara bisedimeve në Bruksel, ku ajo po kërkon lëshime lidhur me marrëveshjen e kritikuar gjërësisht për largimin e Britanisë nga Bashkimi Evropian dhe pasi mbijetoi një votim i mosbesimit kërkuar nga partia e saj. Një treta e konservatorëve në dhomën e ulët të Parlamentit Britanik votuan dje kundër zonjës May, duke nxjerrë kështu në dukje pengesat me të cilat ajo përballet për kalimin në parlament të marrëveshjes Brexit, për të cilën ekzistojnë dyshime të mëdha. Një numër i madh kolegësh hodhën votën kundër meje dhe unë dëgjova argumentat e tyre. Pas këtij votimi ne duhet tashmë të vazhdojmë me punën për të realizuar Brexitin për popullin britanik dhe për ndërtimin e një të ardhmeje më të mirë për vendin. Një marrëveshje Brexit që përmbush vullnetin që njerëzit shprehen përmes votës, që na rikthen kontrollin mbi monedhën, kufijt dhe ligjet tona, që mbron vendet e punës, sigurinë dhe unitetin, që ribashkon vendin dhe nuk thellon ndasit. Më herët gjatë kësaj jave, zonja May vendosi të shtyjë votimin në parlament për marrëveshjen e daljes nga BE-ja, pasi u duk qartë që ligjvënësit do ta refuzonin. Një votim kundër marrëveshjes do ta detyronte kryeministren May të largohej nga detyra, duke provokuar ndoshta edhe rënien e qeverisë konservatore dhe mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. 9 persona mbetën të vrarë dhe 90 të tjerë u plagosën, ku një tren i shpejtësisë së lartë u përplas me një lokomotiv në kryeqytetin turk Ankara, njoftuan kështu autoritetet vendase. Në momentin e aksidentit, i cili ndodhi sot herët në mëngjes, me trenin e shpejtësisë lartë po udhëtonin 206 pasagjerë. Mes personave që mbetën të vrarë ishte edhe një shtetas gjerman, tha për agjencinë e lajmeve AFP një burim nga zyra e guvernatorit të Ankaras, duke konfirmuar kështu raportet në mediat gjermane. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan njoftoi arrestimin e 3 personave, në një fjalim të mbajtur në Ankara, ai u zotua se përgjegjësit do t'japin llogari.
Sipas njoftimeve të medias amerikane, kardinali australian George Pell është zyrtari më i lartë i Vatikanit që do të dënohet për abuzime seksuale. Gjyqi dhe të gjitha detajet që përfshin akuzat kundër tij nuk janë bërë publike për shkak të vendimit të gjykatës që ndalon të gjitha mediat në Australi të raportojnë mbi të. Sipas njoftimeve, dënimi lidhet me abuzimin e 2 djemve të korit kishës në vitin 1990. George Pell, i cili ka mohuar të gjitha akuzat, pritet të apelojë vendimin. Vitin e ardhshëm ai pritet të përballet me një tjetër proces gjyqësor për një tjetër akuzë. George Pell dhe Kile Javier Erazuris nuk do të shërbejnë më në Këshillin e Kardinalëve, të quajtur ndryshe grupi të 9-ve. Kile Javier Erazuris është akuzuar për mbulimin e rasteve të abuzimit seksual, ndërsa ishte kryepeskopi i Santiagos. Edhe ai gjithashtu i ka mohuar akuzat. Asnjë nga kardinalët që po largohen nuk do të zëvendësohen. Dy vite pas fatkeqësisë më të rëndë bërthamore të gjitha kohërave, zona rreth centralit bërthamor të Çernobilit në Ukrainë po tregon shenja jete dhe zhvillimi industrial. Faith Lapidus sjell hollësi rreth projekteve që po ndriçojnë zonën rreth Çernobilit. Netët janë të errta në Pripyat, 49.000 banorët e të cilit u evakuan kur centrali bërthamor e Çernobilit shpërtheu në vitin 1986, duke shkaktuar radioaktivitet në këtë zonë dhe pjesën më të madhe të Evropës Veriore. Por një ekip ndërkombëtar artistësh ka sjell dritë, muzikë dhe zërin e tyre në qytetin e braktisur me një skulpturë digjitale interaktive të quajtur Artefakt. Përveç eksperiencës së shqisave, ekipi krijues thotë se ngjarja është duke u përdorur si një platformë për të nxjerrë në pa çështjet si lajmet e rreme dhe manipulimi i opinionit publik. Publiku duhet të mendojë kur të shikojë shfaqjen Artefakt se cili informacion është i vërtet. Kur një person lëshon një informacion, audienca duhet mendojë se ku është burimi i informacionit, çfarë mesazhi ka dhe çfarë lloj rezultati synon të arrijë. Tingujt e ndryshëm të Çernobilit u regjistruan nga ekipi i projektit në zonën e ndotur. Antarët e ftuar të audiencës që morën pjesë në këtë shfaqje ishin të impresionuar. Dua të them se është një nga vendet më të jashtëzakonshme që un kam vizituar. Shndërrimi i zonës në një shfaqje artistike kaq të mahnitshme është shumë breslënës. Ukraina është duke shndërruar këtë hapësirë të një fatkeqësie të shkaktuar nga njeriu në diçka të re dhe emocionuese. Ndërsa projekti Artefakt po ndriçon natën në këtë zonë të Çernobilit, një kompani ka instaluar panele pranë uzinës bërthamore për të prodhuar energji diellore. Që nga hapja në tetor, Solar Chernobyl ka prodhuar 1 megawatt energji të ripërtëritshme, të mjaftueshme për të furnizuar 2000 familje. Pasi zona është ende shumë radioaktive për ndërtimin e qendrave të banimit, qeveria ukrainase dëshiron të përdorë zonat e ndotura më shumë për prodhimin e energjisë së ripërtëritshme. Ideja është të propozojnë vendosjen e burimeve të ripërtëritshme në këtë territor të ish-centralit bërthamor, që do të përdoret si pjesë e projekteve të investimeve për prodhimin e energjisë së ripërtëritshme. Drejtuesi i kompanisë Solar Chernobyl thotë se ky është një përdorim i përshtatshëm i kësaj hapësire. Ne mendojmë se ky është vendi më i mirë për projektet e energjisë diellore, sepse kjo zonë ka vuajtur kaq shumë për shkak të katastrofës që ndodhi 32 vjet më parë, dhe ne mendojmë se me një projekt të tillë mund ta kthejmë prapë tek njerëzimi. Një kthim përmes energjisë dhe artit. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e sotëm. Ju kujtoj që në hyrje të këtij edicionin e patëm një lidhje të drejtë për drejtë me korrespondentin ton nga Tirana, Ilirian Agolli. Ai po ndjek të gjitha zhvillimet lidhur me protestën e studentëve të Universitetit Publik në Shqipëri. Sot është shënuar dita e 9 e kësaj proteste. Ju kujtoj që studentët kërkojnë uljen e pagesave si dhe kushte më të mira shkollimi. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama ka bërë thirrje për dialog, gjë që studentët e refuzojnë. Nëse doni informacione të tjera lidhur me këtë çështje, na vizitoni faqen tonë në internet si dhe në Facebook. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.